Shaban Murseli, baba i Naim Murseli, trofeu për media në Kosovë se ka taguar të birin në burg, ku po mbahet me akuzën se planifikoi dhe pagoi për vrasjen e bashortes së tij Liridona Ademajt. Ai rrofeu bisedën me të birin në qeli, teksa zbuloi se Naimi këmbgul se nuk ka pasur dieni për vrasjen e së shoqes, dhe as nuk ka paguar për të. E kam takuar Naimin. Sipas fjalëve të tij, as nuk ka paguar 30.000 euro, dhe as nuk ka bler armë, dhe as nuk e ka ditur për vrasjen atë natë, ka thënë Shaban Murseli. Naim Murseli mbahet në burg bashkë me tre persona të tjerë për vrasjen e bashortes së tij Liridona Murseli Ademaj. Ngjarja ndodhi në fund të nëntorit në Prishtinë, teksa fillimisht Naim Murseli fsheu ngjarjen pas një tentative grabitjeje, por pas hetimeve të thelluara. Policia siguroi prova që ai ishte i përfshirë në planifikimin e vrasjes së saj. Bashkë me Naim Murseli në burg po mbahet edhe Granit Plava, i cili besohet se është njeriu që shkrepi armën mbi 30 vjeçaren, si dhe dy persona të tjerë që kanë ndihmuar në zbatimin e planit të ekzekutimit të Liridona Ademajt.